Miq të dashur, jemi rikthyer në transmetim të drejtë për drejtë dhe po i kthej përgjigje dhe të ftuarit të radhës në Kafeinë me Flavion, siç ka dhe emrin emisioni. Tani do flasim për atë që ka qenë tema më e nxehtë për diskutim krahas shkatrimit të trashëgimisë natyrore. Sipas disa portaleve do ngelemi pa dhëmb, sipas disa qytetarëve po dyfishohen çmimet dhe për të marrë vesh të vërtetën duhet flasim patjetër me ata që e kanë shkaktuar gjithë zhurmë, që është urdhri i stomatologut dhe kreu i këtij urdhri ose krye urdhëruesi Nikol Deda. Është me mua në studio. Mirëmëngjes, si jeni ju? Mirëmëngjes. Mirë se erdhët. Mirë se u gjetëm. Gjithmonë kështu visheni ju të urdhrit të stomatologut? Po ne kur jemi musafir e vlerësojmë. E vlerësoni dhe e vlerësojmë që e vlerësoni, por ka një kosto gjithë ky high class kështu. Un kam 40 vjet doktor. E kuptoj. Edhe në operacionet më të quotuara në gjithë botën është stomatologu. Stomatologu. Madje mbaj mend një humorist amerikan thoshte që personat me ngjyrë në Amerikë që të kenë mundësinë të banojnë lagje të pasura, duhet të jenë hyje sporti, duhet të jenë gjeni absolut, edhe ndërkohë kur shkojnë te këto lagje të komshi kanë një doktor, një dentist, një gjë kështu. Megjithatë të vim te tema kryesore për cilën ju kemi thirrur. Dyfish çmimi, seriozisht? Unë di dëshirën e medias si don lajmin e vet, por unë nuk gënjej dot. Unë përfaqësoj dentistrinë shqiptare që në listat dhe në regjistrin themeltar është 3600. 3600 stomatolog janë në regjistrin themeltar që trashëgojmë nga urdhri i mjekut. Mes laborante dhe gjithçka tjetër apo vetëm stomatolog. Vetëm stomatolog. Mersim të lartë. Okej. Mas 90 pothuajse të gjithë shkojnë min 9.5 në stomatologji. E kuptoj. Pra, un kam nerin e kënaqësinë që përfaqësoj elitën e mjekëve. Elitën e stomatologjisë e të intelektualëve shqiptar, njerëzit më të shkolluar. Imagjino çfarë do themi për kardiokirurgët, neurokirurgët. Imagjino kur sulmon politika dhe parlamentarët si po vujnë me gjithë diftesën e shkollës mesme, se doktoraturat i hangri ujku, i hangri tavolan të muka. Edhe është me thënë stomatolog, ne që dje në drek ju përgjigjem këtij sulmi sepse fake newsit duhet të përgjigjesh direkt në rrjetet sociale. Ne urdhri i stomatologut me njëherë mori masat për gënjeshtruese, edhe nxori proaktive përgjigjen në Facebookun dhe në faqen zyrtare të urdhrit. Okej, tani Këshilli Kombëtar është organi kryesor ekzekutiv që administron të gjitha aspektet e urdhrit, është 25 vet. 20 zgjedhen nga Asambleja Kombëtare që ne ati që janë 6 doktor profesor. Okej. Edhe të gjithë në moshë më të madhe se unë. Dakor. Pra, Asambleja Kombëtare është me 51 vet. Ne duke i dhënë rëndësi të jashtëzakonshme këtij momenti që do vinë vendosishin çmimet unifikuese, orientuese, dysheme, çmimet u vun vija të kuqe për mashtruesin në dentistri. Dakor, një sekondë. Që të mbrojmë çdo lëvizje e urdhrit profesional është mbrojtje të standardit të qytetarit. Okej, i marrim me radhë gjërat dhe me qetësi për ata që na ndjekin se çdo herë në mëngjes edhe jo të gjithëve ju ka dalë gjumi nga doza e kafeinës, prandaj ne shpërndajmë kafeinë këtu. A keni ju tagrin ligjor për të vendosur çmimin dysheme? Ne gjithë statuti mbështeten në ligjin 127/2014. Okej. Dhe ne ky ligj është i përkthyer në anglisht dhe jemi antar në gjitha forumet evropiane dhe ortodoncisë. Jo, të mjekësisë dhe të urdhrave në dentistri në Evropë. E kuptoj. Dhe sapo u pranum në urdhrin me votë konsultative në urdhrin e vendeve të BE-s. Pra, jemi konform çdo ligj. Shumë parafrum me unë në muajin maj kishim një aktivitet në Irlandë. Irlanda 3.600.000 banor. Aty më. Paga 800.000 euro. Paga e administratës shtetërore. Të lartë. Dhe vizita dentare, se unë në çdo kontakt me gjithë homologët evropian pyes për gjithë tematikën shqetësuese të urdhrit, se ne jemi në vitin e 4 tyre. Vizita ishte 40 euro. 50 raporti, 50% me mbushen vizita.
Vizita e mjekut, merr frymë, mos merr, çon këmishën, jep recetën në spitalet privat. Dentistria 95% privat. Është profesion i lirë, nuk është biznes. Se thonë, papajtueshmëri e rregullimit biznes. Nuk është biznes stomatologu, është profesion i lirë i krijuar me ligj. Pra, nuk ka ne bëjmë me kërkesën e gjithë dentistëve, si 70% e dentistëve shqiptar janë një standard infrastrukture, standard profesional shumë të lartë, shumë të parafruar me Evropën. Megjithatë, po të kemi parasysh që është një nga burimet e turizmit. 20-30% janë ata që e shuajnë tregti, kioskat, por rrofshin rrjetet sociale, nxjerr çmimin si menyja e lokalit, bile as i lokal se nxjerr menyn në internet. Këto shkojnë poshtë, pra shkelin në rand etikën, që kodi etikës i miratum nga Asambleja Kombëtare dhe Këshilli Kombëtar, denon në rand, po denon gjithë botën. Po të nxjerrësh listë çmimesh, hajde te Nikola se e kam më lirë, hajde te Nikola se është më i mirë, më lejo ta them. Por hajde se e kam më lirë, unë atëherë kaloj mashtrim edhe të cenoj kolegun. Sigurisht, para se t'ju ftonim, bëra një xhiro telefonatash si gazetar serioz që nuk duket, por jam. Dhe unë u falënderoj. Dhe përgjithsisht klinikat serioze të njohura të qytetit janë një 3-4 që punojnë shumë me Italinë, punojnë me klientë nga Gjermania etj, dhe ato që janë pikat e referencës dhe që nuk publikojnë çmimet e tyre. Prej kohësh kanë kërkuar që ne ta ngrenë këtë shqetësimin për çështjen e një çmimi minimal, që do të thotë nuk mundet një mbushje dhëmbi, le të themi, të kushtojë më pak se 30.000 lekë për logjik ekonomike, duke pas parasysh asistentin, dentistin, flas për ata që janë sipërmarrës të klinikave serioze. Se një dentist tek me një karrige tek në një dhomë tek, normalisht do ketë më pak kosto. Çështja është, a ka parametra se sa duhet jenë kushtet teknike, laboratorike për të ushtruar ortodoncinë, dhe a ky vendosja e këtij çmimi dyshim me ai nënkupton dhe këto kushte të tjera, dhe as do kishte qenë më mirë thjesht që ju të vendosnit kritere për shembull, nuk lejohet që një klinikë dentare të jetë nën 70 metra katror, të ketë më pak se një karrige etj dhe pastaj të arrin këtë çmimi që ose do vetë vendosej. Un para 2 vjeç, në tetorin e para 2 vjeç, kam pas një takim zyrtar me ftesë zyrtare nga presidenti i dentistrisë amerikane. 176.000 antar. Dakor. Edhe që biznes i rëndë atje. 3 orë bashkëbisedim për gjithë shqetësimet e dentistrisë së tregut dentar. Ndërpyetjet dhe debatet ishte si ja bani me çmimet pirate, me çmimet jashtë standardit. E kuptoj. Nuk ne reagojmë, tha, kur ka ankimim qytetari, ne këta i kalojmë në testim federal dhe s'merr licencë më. Por pa u ankimuar qytetari, nuk ndërhyjmë. Sepse urdhri i stomatologut ka ka një administrat tepër të reduktuar. Do me thënë s'ka instrumentin e kontrollit. Ne jemi në bashkëpunim me qytetarët, japim licencimin edhe jemi gjykat e gjykimit disiplinor të keq ushtrimit të presionit. Dhe kur vjen qytetari, ne i themi, a e ke pa licencën në klinik, shife, është i licencuar doktori, si shqiptar si huaj, shife standardin e klinikës dhe atë sjell protokollin e mjekimit me e firmos. E kuptoj. Sepse nuk je mbrojtur. Nuk je mbrojtur. Thot, kam bën 10.000 euro në hyrje në gojë, e as din emrin e doktorit i shkreti, as se dhe nga ka që një licencum, dhe ne si urdhër, ne kemi shumë dhimt. Por i themi shqiptarit, ashtu si mos e ndërtoj shtëpinë buz kanalit se mbytesh. Qytetarit, mos ta ndërtoj shtëpinë buz kanalit. Shenë shumë profesionistë, mire komplimente. Më ngacmove i tem shumë atraktive turizmit dentar. Unë kam kisha para 2 muaj vizit në Zyrë të gjithë përfaqësuesit, sekretarin e përgjithshëm, 3 profesor kroat. Po parafrohet gjithë legislacioni shqiptar edhe në fushën e mjekësisë, po parafrohet me BE, para qershorit. Dhe pyeta gjithë tematiken ndërto edhe çmimet. Po sigurisht. Sa përfundojnë në vit? Në Shqipëri, për shembull, Irlanda dilshin vit 100 dentist. Po. 3.600.000. Në Shqipëri dalin 350. Qartë, se ne jemi më zgjuar sigurisht. Ne
Pra, kuotat e dentistrisë në Shqipëri në kryeqytetet e Evropës 37 për 100.000 banor. Ne ka shku 200 Tirana. Po pse? Dul nami dentisti është shumë i gjetur në treg, ka fitime, ka A nuk do duhet kjo që të ruante cilësinë, po si të çmimet ulët? Jo. Kuota e çmimit, ti je djalë evropian, kuota e çmimit. Gjaja e mirë ka kosto. Okay. Shqiptari thot petulla me ujë s'ka. Ne në një kokë shkrepse që një dham i parë frontal, i themi ne krimet, vendosen 4 shtresa. Aty janë 1 mikron e gjys, 2 mikron. Vendosin dentisti 4 shtresa. Materialet janë shumë variabel. Nga ma i rëndomti deri nga më të kushtueshmit. Sigurisht. Kur gatuan me gjalp, me vaj ullini, del ndryshej. Me këto që vaj palme, dalin. Por ç'është pyetja është dhe thelbi i diskutimit, turizmi dentar. Ne ndryshojmë për shembull me një vend shumë parafort Kroacia, ndryshojmë me 5 fish çmimin. Dhe i huaj është dhe shumë lart në standard ekonomik. Që vjen lere standardin. Teknikisht apo është kosto fikse materialeve? Ora, bira është më shtrenjtë këtu se në Gjermani, në Shqipëri. Janë disa çmime, kurse çmimet në dentistri të dinë shqiptarët, i vetmi shërbim që 20 vjet s'ka asnjë që ndarë rritje. Sot profesionistë e stomatologjisë që janë komuniteti më serioz, punojnë 10-12 orë. Edhe kompensojnë gjitha çmimet e materialet janë rrit 10-100 herë, kurse dentisti në trusninë e rritjes galopante të numrit dentistëve, një pallat ka 3 dentist, aja fut në trusni të jashtëzakonshme për të mbrojtur cilësinë, për të mbrojtur karakterin profesional të tij. Por edhe e kanë mbrojtur. Por janë 20-30% që e kanë kthyer në tregti dhe ata un jam i detyruar të përfaqësoj. Sigurisht. Edhe un përfaqësoj bile me insistimin tim. Kam thënë që ne ti marrëm fotokopje çmimet. Janë të gjitha depozitume 1350 kopje nga gjithë Shqipëria. Dhe janë direkt fotokopje reale të listë çmimeve çdo klinik. Dhe kem nxjerr një kampion, ne majtem me insistimin tim. Minimumin se kolegët e mi të gjithë është bë votim unanimisht pas i vot kundra. Dhe un kam insistuar që hapi parë ta nxjerrim se do na dynen si rritem çmimet. Edhe unë do kisha kënaqësi të rriten, se rritet standardi. Edhe fitimi. Rritet standardi. Mu më intereson, jam gardian si urdhër i stomatologut, jam gardian i standardit. Dhe standard pa çmim nuk ka. Çdo gjë e bukur në këtë botë ka koston për kacë. Patjetër. Sigurisht, ama edhe çdo gjë e nevojshme si urgjenca etj është e domosdoshme dhe duhet të jetë aksesueshme nga kushdo, i varfër apo i pasur. Ne kem kërkuar vendet më të përparuara të Evropës kanë siguracion. Ne kem kërkuar si duhet të jetë sistemi i rimbursimit. Po flasim për Shqipërinë, 40% e popullsisë janë ekstremisht varfër. Keni marrë parasysh atë stres popullsie? Ne jemi shërbim prej 30 vjet shërbimi i parë që doli privat. Është shërbimi stomatologjik. Ne jemi si gjithë spitalet private të Tiranës. Ky është profesion i lirë privat. Si avokati, si noteri, si gjithë profesionet e tjera. Ne tentuam të bëjmë një hap për të vënë vijat e kuqe për mashtruesit në shërbimin dentar. Ti themi qytetarit, këto janë vijat e kuqe, s'kemi as i detyrim as për qytetarin, as për dentistin. Dakor, një sekondë. Dhe lista e çmimeve tona nuk ka as i fuqi detyruese. Por këtu do të vi. S'ka as një fuqi detyruese. Pra nuk është detyruese, është referencë. Vetëm orientuese, referencë ose i themi shqiptarit, kujdes, po pe listë tjetër përgjithësinë me rrevet. Qartë, qoftë është më shtrenjtë, më shtrenjtë, edhe këto mbi çmimet do kontrollojnë nga shërbimi dentar. Po gjetem që në vend të iskit një Black Johnny shitet një sa po bë reklamë për edhe shitet një diçka kështu, atëherë dënohesh ran, sepse shet sapunin për djath. Pyetja ime është kjo. Praktikisht, unë kam qef bisedat praktike në terma. Aktualisht sa e gjetët ju çmimin, le të themi për shërbimin bazë që është një mbushje?
çmim reference. Ne morëm që nga rrethet më veriore të Shqipërisë deri në Ersek, morëm kampione të direkt të fotokopje me WhatsApp të listë çmimit të dentistit. Okej. Se ne kemi telefonat, kemi kështu, kemi aksen. Që dje në drek, që unë kam prit mbi 20 gazetar intervista, ne kem kontaktu, hapem faqen tonë zyrtare, proaktive, dhe kem kontaktu me 60% bashkëbisedu me dentistat. Një mbështetje totale dentistat. Ka zdyrot e pilafi uj ma. Shërbimi dentar është buz gremins dhe vendosëm vjetë e kuqe që qytetari të orientohet se poshtë saj është mashtërim. Është më mirë. Mos shkosh te një dentist, mos të nërhysh të dhëm italianisht krymur me karjes, se sa të shkosh te dentisti gabuar. Dakor jam. Dhe mushja minimale që ne i themi grade 2. Po, grade 2. Ka unë nuk e dija. Dhe thash themeli është fillesa, është më lehtë dhe një profesore që është antare e shoqatës evropiane të dentistrisë dhe ballkanike tha ka nga federia, nga shoqata më e madhe e dentistrisë në botë, 1.600.000, tha ka rezolut për gradin e dytë. Sepse sa po fillon një dhëm i parë, një gropez e vogël të dhëmit, po veproi gabim dentisti, ajo jep kistin, përfshin sa i kokër arr. Dëmtim. Dhe ky dëmtim është shumë i madh. Ne kishim një rast nga Kamza dentisti, në Kamz punon, kuptohet, varet me qarshmimi. Ai vite nga Gjermania pacienti. Dhe kërkonte një ndëshkim, një dëmshpërblim të jashtëzakonshëm për dentistit, që ai kish mush, sepse pacienti ti e djalë modern. Pacienti që bën trusni për ulje çmimi, pacienti, unë kam një eksperiencë, kam kaluar 100.000 pacienta me durë të mia, dhe pacienti që të bën presion për çmimin është shumë rebel në cilësi. Është një handicap, një antagonizëm që pacienti që thot mos e ke problem çmimin, vetëm shërbe, ai është edhe pacient shumë i mirë, edhe del me shumë sukses. Kurse po jo gjithë kanë mundësinë ky që bën presion për çmimin është dardha me bisht ky pacient. Dhe ne i themi dentistit, ne i themi dentistit, kujdes se do në shkohesh. Dakor, pyetja është e thjeshtë, sa është çmimi juaj i referencës për një mbushje grada 2? Grada 4.000 lekë treja. Sa është aktualisht tregu? Është 25.000 lekë. Jo, është më lart. Më lart. Unë kam pas çar nga dentistat. Ne këtë aspekt. Unë thash, si hapi par, do kemi problem e ta morëm step by step. Okay. Po, një hap që ndryshëm të parë, si ata që kanë ndërtu shtëpi, se unë s'kam ndërtu shtëpi private, po thonë deri në zogën kostoja më e madhe, po edhe përgjegjësia më e madhe. Pastaj hec vet muri. Pra, hapi i parë në rregullimin e tregut dentar, në shërbim standardit ndaj qytetarit, është ky hap. Që ne përcaktuam vijat e kuqe, se jashtë kësaj vije nuk ka cilësi. A keni vendosur dhe tavan? Tavan, jo. Okej. Pyetje shumë interesante që na vjen nga Reni që po na ndjek në këtë moment dhe na shkruan në 069 922 646. A mund ta pyesim pak zotin Nikola, si mund të jetë çmimi i referencës kur listën e çmimeve dentisti e ka çuar tek shteti për ta vendosur atë në kasat fiskale? Faleminderit. Edhe faleminderit ty për pyetjen. Shumë faleminderit. E para urdhri i stomatologut është totalisht me ligj dhe statut, është i vetë qeverisje profesionale pavarur. Në gjithë vendet e Evropës. Po, flasim për aspektin tatimor. Unë visha nga Irlanda dhe thash kur ne kemi 1870, thash ne vit 4, tha ne si kemi 1870 urdhrin. Pra, profesioni mjekut është shumë individual dhe gjithë përgjegjësinë e ka individual mjeku, kurus. Dhe përgjegjësia po rritet çdo ditë, ankimimet për keq ushtrim profesionit po shtohen në mënyrë galopante. Te urdhri i stomatologut. Që ne u bëjmë thirrje. Të gjithë dentistëve kujdes me standardin. Mani rreptësisht protokollin e mjekimit, por edhe qytetarit i themi ruaju nga çmimet mikluese, sepse janë me pasoja. Shërbimi i stomatologjisë në shërbimet më të lashta të mjekësisë. Dhe në asnjë mënyrë
është rrëpsisht e ndalueshme karakteri tregtar i Qartë. shërbimit. Por Ata në që raport me nxjerrin- kasat fiskale si bëhet? Ne të jemi realist, ne jemi si me dentistrin, si me ministrin, si me ligjzbatuesit e parlamentit, ne jemi vetëm sugjerues. Okej. Ne sugjerues. Pra Nuk nuk është punojmë vetë- me shkresa e jon, është ky komunikim me qytetarët nëpërmes jush. E kuptoj. Pra nuk është se Nuk kemi as një fuqi detyruese, s'kemi as një fuqi ndikuese, po. Ne kjo lëvizje ishte 100% Qartë. në mbrojtje të qytetarit nga mashtrimet dentare. Pyetje, sa antar janë te organizata juaj? Të urdhërimit 3600. 3600. Dhe pyetja e fundit për ju zotin Nikolla është: a u bindët ju dhe këta 3600 dentistë që ky është emisioni më i mirë i mëngjesit? Në mënyrë kategorike, gazetari më i mirë dhe emisioni më i mirë. E dia, publicitet, faleminderit shumë. Faleminderit nga ju.